Një njeri në Egjipt ka qenë shumë i pasur. S'ka qenë në rrugë të Allahut azze ue xhel. Kjo rast i vërtetë ka ndodhë vonë. Edhe e ka sprovu Allahu xhelle ue ala, do të thotë janë marrë komt në pjesa e poshtme s'i ka punu fare. Njeri pareli s'ka lon spital në botë që nuk ka shkuar. Derisa, e s'ka ditë këtë ajet, po këtë dynjanë e ka pas, po këtë ajet s'e ka pas, që ata ju jeni të pasun, ma shumë se ata që nuk e din këtë ajet. Andaj, derisa ka dashtë Allahu xhelle ue ala që është zhgënjy nga mjek, nga medicina, nga çdo gjë, edhe ka lexu këtë ajet. Udhëzu, edhe u konë i shtymë n'moshë, i ka thonë djemve, bijtë e mi, me më çu në Qabe. Ka thonë, baba, ti, ti përkrah, po do të me çu në banjë, jo në Qabe. Shumë smut u konë, shumë keq. Ka thonë, me më çu në Qabe edhe s'ka tjetër. I pare ka pas sa dush, po punë shnetet s'e ka. Subhanallah. E kanë çu në Qabe, e kanë ulë në kolicë. Ka thonë, tash shkoni. Tash ecni. Djemve, dhe lemni vetë mu uqtë, me Zotin tem. Kur... S'u konë është kallabllak i madh në Qabe, natën, u kthy ka Qabja. Edhe i ka thonë, o Allah, ti ke thonë që përgjigjesh. Apo, e që ju marrë unë te veni ma i shenjtë i joti me të lutë. Ti më ke thonë vetë, ti më ke thirrë. A më ke, a më ke thonë thirrëm, a më ke thonë lyp, a ke thonë? Po ja Rab, po ke thonë, e që unë erdha pra, s'dashta me thirrë prej Egjipti atje, erdha në Qabe. Ka thonë, vallahi ja Rab, nuk eci prej këtuhit. Ja merrma shpirtin, ja shnoshëm. Ti më ke thirrë, tash, ti bënëm çare. Ja merrma shpirtin, ja çon prej këtuhit. Ja çon kom. Vallahi qështu sinqerisht ka bo dua. Njëherë ka bo dua Allahut, Allahut, pendime, pendime, istigfare, kalume, e shëmtume. Mas dynjasë, mas u pendu tek Allahu sinqerisht, e pastaj ka thonë ja Rab, unë qëtu jom ardh se ti m'ke thirrë. Ti m'ke thirrë. Andaj ti bënëm çare. Ja merrma shpirtin, mos më le kështu merrnu, ja çon komët. Tu kajt e tu lutë Allahun xhelle ue ala e ka zonë gjumi atë. Edhe përnjëherë e ka ni një thirs, ai këtu më që po sheh ondërr, e ka ni një thirs, çu në komë edhe ec. Allahu akbar. Çu në komë edhe ec. Ai s'po din a ondërr, a ça kjo punë, i ka kllapit gjumi. Edhe është çu në komë, apëtën. Po ec drejtim Qabes, apëtën. Bijtë e tij nuk po din çka po ndodh, të tmerrum, çka u bo? Kur e ka pa që nuk qenka ondërr, qenka përgjigje e duas, Allahu xhelle ue ala i ka bo çare, ngase Allahu xhelle ue ala s'i jet borxh kërkujt, ai ka thonë thirrëm, e që po t'thirri, e tash po përgjigjet, ja s'ban Allahu kështu vallahi, kurrë, apëtën. Andaj i ka thonë, ja Rab, njonën bëma, ja merrma shpirtin, ja çom kom. Allahu xhelle ue ala e ka çu n'kom, apëtën. Kur kanë dështu të gjitha, Të gjitha spitalet e klinikat botnore me e çu n'kom, e ka çu n'kom kush? Po qaj që e ka ungj në kolicë, qaj e ka çu n'kom opet. Ngase veç ai mundet, apëtën.